Qysh jeni njoftu? E, jo si sot. Po njoftimi jonë u kon atëherë me mësit. Na jena që 28 vjet, katër fëmijë kem, këtë janë të rritshëm, jam i lumtur. Një herë e kom po, po për Zotën, që aty në dhomë, më ka pëlqy edhe jem marrë. Nuk e m'jep shumë komplimente, po unë e di qa kam. Edhe e din qa ka. Ja si kërkojmë falje as njëni tjetrit heq, po i thojmë hajde se ta qita kafen, hajde pe dhe u pajtum. Në kur qona pi gjumit enë që është në maqinë, marrën nuk është aty minimu gru se gruja ka ma shumë punë se sa burri. Mirë, A faleminderit. jeni mirë? Mirë. Përshëndetje edhe për ty. Përshëndetje. Mos të gel hatër se gjinia femërore Jo, ka jo. përsi ma shumë. S'ka problem. S'ka gjo, në rregull krejt është. A dërgon që sa vite një çift? Na, që 28 vite. 28 vite. Po. Po shumë. Qysh jeni njoftu? E, Me mësit. jo si sot. Jo si sot. Jo a? si sot. Hajde të tregona si sot qysh su kanë ndryshe, që ajo njoftimi juaj, qysh ka qenë? Po njoftimi jonë u kon atëherë me mësit. Me mësit. Me mësit. Po. A ka qenë ma të mira njohjet me mësit? Normal që ka qenë, uf, pa tjetër. Pa tjetër ma mirë. Sa se po e këto, deri sa e martu, mos më duhet se ki po. A ki po kështu? Jo, nejse na jena pa një herë, po tani jena feju. Veç një herë, a? Veç një herë. Sa keni mujtë më përmbajt kështu? Mos më pa. Po, qashtu u kon atëherë, tash është krejt ndryshe, atëherë u kon krejt normal. A e kishte zgjedh bashkëshorten, nëse kishte kthy kohën e kaluar që të bashkëshorten që e kishe tash? A e kishe marrë prap? Kohën e kalume. Po. A e kishe marrë prap që të bashkëshorten? Po marë, po për Zotën. Se ata thojnë në atë kohë u kon ndryshe. E tash koha s'ka mësit e internetat e qetat e senet, po martohen që po shohën. Na jena që 28 vjet, katër fëmijë kem, Mashallah. këtë janë të rritshëm, jam i lumtur. To kom të Pejës, e unë jam Pejona, prej, unë jam prej Zrenit jam bashkë. Jone jam e anës po qestes. Se kombinu mirë Prizren Pej. Ata thojnë, Fati thojnë, na ka jo, lidh. thojnë, po, Fati na ka lidh. Thojshin atje në Prizren, kush e pin ujin e qesme se atje në Shadërvan, martohet në Prizren e gjon fatin, po fati vjen, qysh vjen. Ti po më duket në Pej e pas ke pi ujin. Po, atë E kundërta. qikat e Pejës janë, që po më duket më të mira. Tash po pëlqen. E, qikat e Pejës janë më të mira. Kjo është shumë e vërtetë është. Që Peja i ka më të mira në Kosovë. Më të mira, unë të kallzoj drejt. A që po më duket koke aman pas ke ra bashkëshorte qysh ki Po, qashtu është, qashtu është. Për të para, më dërgon takimin kur e ki pa kur e martu. Çka të do, çka tha? E, sikur që tha shoqja me mësit. Mësit e kom pas nipin. Një herë e kom po, Një herë krejt. po për Zotën, që aty në dhomë, se në atë kohë s'ka pas për shembull me dale, ka pas me dal, po një herë e kom po, më ka pëlqy, edhe jem marrë. Çka tha kur e pa e kështu? E bukur, më thashë, femnat e Pejës janë bukura. A e tha që është të direkt? O, direkt jo, po me menën teme. Po. Ai që s'fol shumë, e ka dashninë e vërtet. Ai që fol shumë, s'është dashni e vërtet. Ma mirë menja. Kjo është menimi yt. Menimi jem. A dërgon sa tip komplimente që ke bërë yt. Nuk e m'jep shumë komplimente, po unë e di qa kam. Edhe e din qa ka. Ja dim vlerën njëni tjetrit. Edhe ajo mjafton. Se qa me më dhonë komplimente, tash... Qështu ka jeta. Ki qef shumë komplimente ti, a si këto gratë që kanë qef shumë përkdhelur, a mu kanë vëmend. Ja, si jem asi. As njoni. As njoni. Na mjafton me pas jetën e qetë, mi pas fëmin të mirë, mi pas të edukum. Ajo na mjafton, ma shumë s'kem nevojë. Çfarë mendimi ki për ato gratë që kanë qef shumë vëmendje me pas prej burrave? Çka kanë bo çdo moment mi dhënë komplimente me ato ato. Lazdrujem pak ato gra, po se cila i ka ato të vetat, se cila nuk s'une gjykoj kërkon. Gjithkush e ka atë menimin e vet. Jeta është ma e qetë, më konë veç me qu mirë, me konë mirë. Mu mënu për jetë, s'kem mërnu 1000 vjetë. Edhe qaq, me t'met një fjale mirë ngat. Nesër kur shkoj mes me thonë, u diq valla hajt se tybe boll shpirtin ai ka hongër. A më se si kishit menduar jetën pa njëri tjetrin? Qyre, na jem njoftu shumë t'ri me njëni tjetrin edhe na nuk e shohim njëni tjetrin veç si bashkëshort, po na jem shok, jem, jem shumë të lidht nër veti. Jeta ka me na nda, nëse tash Zoti din gjithçka, po s'kam qef me menu aty. E kam E kam, e kam burrin për qef. E, e kam burrin për qef, që që me të thonë. E kam burrin për qef. Po tash, edhe unë e kam grun për qefi, jena dasht, jena marrë që 28 vjetë martesë kem, jem të lumtum. Parlam ka njëherë, po një orë, dy orë, s'folim, mas një orë, dy orë, apet jem bashkë. Ajo është. Në kohë tash koha, për shembull, sikur e, e sodit, që aty përlane, dalin e srejnë, jo, na s'jem që ashtu. Na, ata thojnë, shpi pa tym nuk ka. Se si burrë e gru fjalosën në kënina, po na fjalosëm, po mas një orë, dy orë, apet jem bashkë. Cili ai që i kërkon falje i pari? Ja s'i kërkojmë falje as njëni tjetrit hiq, po i thojmë hajde se ta qita kafen, hajde pe dhe u pajtum. S'kem na, nuk kem, nuk jem na, s'jem, na jem njerëz, njerëz të thjesht. Na nuk s'kem lazdrime, s'kem Çe, ça me të thonë? Sa mirë pe gjej këtë atë kompromisin, lumë si ju. Tash, Qysh, jem, jem, gjithë jetës. A do të ka shtëpia sa i ndihmon kështu bashkëshortes? Shumë. Çka i ndihmon më shumë tash? Ë, nëse Morën nuk është grus që minimu, se gruja, grun e kom në punë, edhe vetë jam në punë, se jam jashtë, në gurbet, që 29 vjetë jem gati. Po, po, bashkë jem, bashkë jem. E, jem jashtë, e, unë jem në punë, shoqja është në punë, kur shkon kjo në punë, unë e punoj natën, kjo punon ditën. Unë kur çona pi gjumit, enë që jashtë në maqinë, pastroj. Diçka. So, morën nuk është ati, minimu gru se gruja ka ma shumë punë se sa burri. Po për zotin, E, po qa vallaj thash, po ja, për ditë zotin e vlerën që ta dish, jem, jem të kuptueshëm, e, mirën vesh, na ku thot, bone që ta e bëj, bone që ta e bën, edhe kryet puna, pa kur fa fjale. Kuletën? Cili a mani bashka a Jo, unë e maj kuletën. Me, me kartel të saj të bankës, po, kësa, kjo kur të dënë, kjo vetëm tregon, E shkojmë kemi bashkë. gjuhë për bashkë. Ja, me këto si këqyrim heq, s'është ajo kur gjo parët e tina janë të mijat, mijat janë tinas, nuk, nuk, nuk jepim rëndësi asaj pune. Po pëlqen shumë të lidhur. Jem të familjar, jem familjar, jem të lidhë. I kem, i, i kem fëmijë unë edhe tre egova, i kem katër fëmijë, tre djem e një çik. E, jem të lumtur shumë. Inshallah deri në frymën e fundit. Faleminderit. Lumturi, ju uroj më të mira në jetë, kanë në fund Faleminderit. kanë një mesazh apo na jepni për çiftet. Ju si çift shumë i lumtur që më rahat shumë e, në sy edhe më lat për çifte të mira shumë. Hajde kanë një mesazh. Po na vjen mirë. Secili e ka jetën e vet, në dorën e vet, gjithë cili e zbukuron ashtu qysh don vet, gjithë cili e prish ashtu qysh don vet. Po me zbukuru është ma mirë, ma qetë, ma... S'është jeta e gatë, s'kena me rrnu 100 vjetë. Që ato vjetë që i kalojmë, mi kalu të lumtura, mi, me familje, me thmi, me qetësi, me marrveshje, që? Mesazhi? Jemi është që ta koha sodit, mingu gratë, se gruja, ata thojnë, jo thojnë, po sahi është, grus minimum marën nuk është, e me që jetë për, për bashkët, e të lumtur, që ato vetëm. Ju uroj më të mira në jetë edhe një herë. Faleminderit Kënaqësi shumë që u takova.